Sërish në studio me Zotin Flamur Noka. Zotin Noka, Kryeministri Rama është shprehur se këto janë përgjime të kryera nga një prokuror, të cilin ai, qofse citoj saktë, e quan ushtar të Saliut, i cili në vend që të jetonte i ka sjell te Partia Demokratike për të bërë fushat elektorale për të përdorur politikisht. E para. Si kanë rënë në dorë të opozitës këto përgjime dhe a është opozita që ja ka serviruar gazetarit Bildit? Zoti Bavramo, e para. Këto janë teori konspirative që i përdor të sigurimi shtetit dikur. Edi Rama ka pas shumë qef këto teori konspirative pas cilave të fshihet. Nuk ka as, kemi as i lidhe, as, kemi as i gjë. Ne dim vetëm i gjë. Qëfar doli sot këtu? Zotri, prestigjozja Bild nxjerr këto. Ka di opozita dhe opozita nuk mund ta lër ta kaloj këtë gjë. Pas kësaj Edi Rama nuk mund të rri asnjë moment më në atë karrige. Sepse është provë që jo varësit e tij thjesht, por vetë është i zhytur kokë e këmbë në këtë krim elektoral dhe në shkatrim dhe vjedhje të zgjedhjeve. Tash ja, ka më shqiptar sot, apo edhe ndërkombëtar, që mund t'i besoj Edi Ramës pas kësaj të menaxhoj një proces zgjedhor. Ma thoni, a mund t'ket? A mund t'i besohet më? Edi Rama duhet ik dhe duhet një qeveri e besueshme për të menaxhuar procesin zgjedhor. Kjo është dhe vetëm kjo dhe nuk ka tjetër. Po qese duam të merremi me teoritë konspirative që kërkon mbas cilave të tërheq opinionet, është bullshit. Ka gjë historia. Dakor? Është kapur me presh në dorë, duhet ik dhe vetëm do ik. Reagimin e Nuk ka prokurorit asnjë gjë si tjetër. gjykoni reagimin e Reagim prokurorit? politik. Reagim politik. Prokuroria është, e kam thënë Është dhe herë tjetër. çeluar imazhi prokurorisë Zotri, jam dhe duke ju kanë thënë, hapur hetimet sot pse në për nxirjen të Republikën, sekretit hetimor. e Shqipërisë, ke një prokurore të përgjithshme politike private të partisë që është zgjedhur në mënyrë të jashtë ligjshme, sepse reforma për drejtësi, ligjet e reformës drejtësi përcaktojnë se si zgjidhet prokurori. Ajo është zgjedhur në kundërshtim me ligjet e miratura të reformës drejtësi. Një, është zgjedhur me 69 vota. Pra çfarë do të them? Është ka treguar që nga dita që është ulur karrige, që gjithmonë është vetëm thjesht shërbëtore, shërbëtore, shërbëtore dhe vetëm shërbëtore e Edi Ramës dhe e sektit kriminal të Trejlindjes dhe jo punëtore dhe shërbëtore e shtetit dhe e prokurorisë si institucion. Së bashku me vartet e saj, me prokurorin e krimit të rënda atje. Kaq, çfarë po të ndodhë sot ty? Sa herë i lyptet për të bërë një bufonad, për të eklipsuar këto skandalet ulëritse përdor veglat në prokurori. Edi Rama, ky pra është, urdhron politikisht prokurorët dhe i binden verbërisht si të ishin disa sekretare Po në zyrën në fakt e ngjitur të kjo tij. ka ndodhur në Kjo është 2016 zotri. dhe jemi pas sa i bie 3 Zotri, vjetësh dhe ende nuk është hetuar jam nga duke ju prokuroria. thënë, Po. kësa ko ka kjo zonjë që është prokurori së bashku me prokurorin e krimit të rënda në atë karrige? Pse nuk kanë bërë asnjë ditë punë për të zbardhur këtë skenar, këtë mega krim elektoral? Përse e Ku është i paragjykoni përfshirë prokurorin direkt ju si kryeministrit dhe opozit? ministra? Përse e paragjykoni ju si opozit prokurorin? Ma dy ky Nuk paragjykojmë paragjykim askën. shkon deri aty sa kryetari juaj, zoti Lulzim Basha, refuzon t'i përgjigjet thirrjes. Jo, mërë zotri, e keni shumë gabim. Po ai duhet shkonte sot në orën Zotri, 9:30, e nuk keni shkoi. shumë gabim. E Po nuk keni shumë shkoi zoti gabim. Noka. Sepse duhet të dini edhe procedurën. E para, është inskenim i gjithë politik. Politik. E gjitha ajo është Hetimet montatur janë bërë në politike. 4 shtete, përfshirë në Skoci, në Tani Shtetet e Bashkuara. më keni pëthiru për të më pyetur, më Po, dëgjoni. ju pyes. është i gjithë, e gjitha është inskenim montatur politike në zyrat e prokurorisë private të Partisë Socialiste. Gjithçka që ka thuhet për kryetarin opozitës apo për
drejtues të saj. Këtë duhet të jeni sigurt. Partia Demokratike, drejtuesi i saj, kryetari i saj ka zhvilluar aktivitet legal lobimi vazhdimisht në Shtetet e Bashkuara. Prallat të tjera leti ja tregoj Zahos Edi Rama se shqiptarëve nuk mund t'ju a thot. Veglat qorre në prokurorinë politike të partisë mund të bëjnë çfarë duan, por ka dhe një procedurë. Si mund të thrasësh ti kryetarin e opozitës? Një prokuror politik si Kol Hysenaj, përse duhet të jenë, përse prokuror së bashku pritet qytetarët së bashku me titullarin, pritet ta seri. Jo, jo. Duhet pikë parë të vihet ndjeni kryetari i opozitës apo çdo kusht tjetër për çfarë thirret. Duhet se kjo ka procedura. Çfarë duan? A di çfarë është apo? Don të eklipsoj këtë mega krim që i ka dalë sheshit dhe Sajon, siç Sajoi kur ishte historia Geronit, po një histori tillë me kryetarin e opozitës u munduan në skenonin te Sajonin thjesht për të eklipsuar, siç Sajoi më përpara kur doli historia Sajmir Tahirit. Por gjitha këto janë insinuime politike për të eklipsuar gjëmën që i kanë bërë këtij vendi. Janë kriminal të kapur në blerje votash, në dhunim vote dhe duke marrë urdhër direkt nga Edi Rama. Pra arkitekti i shkatrimit të votës dhe të shqiptarëve është Edi Rama. Kjo është. Tani donin të kapemi ne se jo lidh sa këpuc dhe majtas, jo djathas, jo kjo këpuc e kishte lidhën pak më gjatë. Këto janë prallat që do mundohet të fusë shqiptarët Edi Rama dhe në dijenin tuaj. Do vejnë prokurori zoti Basha. Në dijenin time Lulzim Basha si kryetari i opozitës apo kushdo tjetër respekton ligjin dhe ligjin, por jo bandën politike. Kaq. Bandat politike nuk i njohim. Nuk i njohim dhe nuk i pranojmë. Sikundërse nuk i njohim as këtë kryebandit që del me trafikant. A di kush është Arben Keshi apo si ti? Pse e quan në buqiz shef komisariati? Në kohën kur bëhet batëria. Nuk keni qenë ministri brendshëm, e keni njohur? Jo, s'e kam njohur. Nuk merresha unë atë kohë. Unë bëja drejtim politik, s'kam marr kur me. Mirë, policë takoja, sepse kam qenë unë as semit ai as sandalleshi që shkoja merresha me policë. Unë bëja politikat dhe punën e policisë bëshin drejtorin, ndërtorët, unë s'kam pas lidhje fare. Unë mund të kemi arrit njoft gjatë kohës që kam qenë, përveç drejtorit dhe ndërtorëve, disa drejtor qarqesh. Kur kam shkuar e kam takuar në një mbledhje, aty s'kam pas lidhje merresha unë. Se isha policën, që të meshe, polisë ka punë të vetë. Kryeministri sot e ke zhytet me polisë që meren me drogën, me krimin, me polisë që meren me trafikun, bashkë kryeministri, ministrat, po që thotë, nuk ishte, o ishte shtetë dhe shtetarë në atë kohë. Nuk ishte një lajmë tjetër, zotin Ndoka, është që bëri buj, është që shefi opozitës, zoti Lulzim Basha, është kërcënuar. Truprojën e ti e ka thirrur në takim. Paktën kështu ka dalë, e ka thirrur ministri i brendshëm Sandër Llesha. Ai nuk i duken ju si shpjegohet gjithë këto rasti, dy ngjarje sot para se të dilte mega skandali Bill. Si ju shpjegoni ju? Jo, ai e ka thirrur që të premten. Është e gjitha dhe vetëm e gjitha për të eklipsuar mega skandalin e kapjes me presh në dorë të Edi Ramës vet, duke vjedh, duke bler, duke shantazhuar, duke dëbiu votën. Me bandit, me horra dhe me trafikant. Kjo është. Kjo mund të bëj sens, sepse është build. Duke bërë fushën, është zoti Basha ka përmendur emrin e shumë zoti Babaramo. E njëjta situatë po ju thuaj. Në dijenin time, të njëjtat insinuata Edi Rama i shpërndante në lajme dhe mundonte të sajonte, edhe kur ishte historia e Sajmir Tahirit. Edhe kur historia e Geron Xhafës, po ju them, edhe sot. Sa herë që Edi Rama kapet me një skandal, mundohet të insinuoj rreth lajme ose po ku e dini se ndodh. Ministri i Brendshëm mund të ketë informacione nga shërbimi informativ. Sepse unë kam qenë ministri i Brendshëm, sërprane e di. Sepse unë kam qenë ministri i Brendshëm. Po. Dhe unë e di se si operohet kur ke një informacion dhe nuk mund të thras ministri i Brendshëm një bodyguard të kryetarit të opozitës, o zoti Babaramo. Si kjo është një idioci klasike të thras ministri bodyguardin. Unë nuk kam takuar
edhe bodyguard të mi në erë kur jam qeministër. Si ja punë me to? Fare. Vetëm krye bodyguardi që kanë makinë. Funksionon në kohë, në momentin. S'ke lidhje fare. Ka gard, ka institucione të tjera që merren me atë punë. Ç'është kjo? Kto është gjithë ai skenim idiot, por për të bërë lajm për prralla dhe për të eklipsuar këtë që po ju them unë. Po mbase ka pasur informacione nga garda. Zoti Babara mo. Nga zyra e Edi Ramës janë gatuar, është gjella e qenëve kjo. Që gatuan Edi Rama sa herë që kapet flagrancë. Nuk kam çfarë të them më shumë. Gjell qenësh më do të gatuar.